Si quheni ju? Musa Kalia. Musa Kalia. Po. Na Fushbulli. Fushbulli. Fushbulli me merë Elbasani. Elbasani. Çfarë kujtime keni ju në drejtim të shokëve të shtabit përgjithshëm në krye shokun Enver? Përse? Si e takuat shokun Enver, ku e shkut, gjitha këto biseda që bëmë në vetë. Po, shokun Enver e prun Xhep Halili te Jahoja. Te Jaho Kalia. Te Jaho Kalia. Aty Jahoja më bëzan mu se neve një farë, një zjarr ishim po i të da. Më bëzan Jahoja, thot, kemi ca shokë këtu, thot, dhe do i çojsh te Qazim Koçi. Mirë. Aty njifje Spiron pej këtyre shokëve, Spiro Mojsi. E thom mirë, po shkoj unë. Thom po doje ndonjë shoq, i thom Jahos. Ai më tha, mirë, tha po ashtu, i tha një kushëri tem prap aty, po aty afër. Tha shko ti valla, i tha unë sunete. Se ishte me spec puna, se atëherë të neve ishin të gjithë ballishta. Në s'dil dhe jeri kollaj e derdhën. E, i tha dhe të nipit, Çun motër e ka Hajdari. Atë që kini qanë juve me Kadrin më atëherë, që kemi takuar bashkë, Hajdarin. I thot dhe ati edhe ai thot vallai unë do ikin në Elbasan se kam punë. E, kthehet Jahoja më thot mu, Musa thot ata s'vinë, thot po do shkoj ti vetëm. Po. Bashkë me shokët unë, te Qazimi, se atje më tha Jahoja t'i çojsh te Qazim Koçi. Po, çfarë kohe ishte atëherë kur i shkuat? Vallai po, tash unë data ashtu jo, unë s'i ma men me thanë të drejtën, po jo, ma men këta. E, jo, ka qenë në mramje, po vonë, po, vonë se ishte... Çfarë muaji ka qenë afërsisht, çfarë muaji? Vallahi, atje mos më pyet, nuk ma men. Binte dëborë apo kishte? Binte borë, ishte rënd, patron borë, ishte borë aty te na borë, po edhe deri afër Shushicës kishte borë. Po, dhe afër Shushicës kishte borë. Deri afër Shushicës. Domethënë ka qenë muaj shkurt, siç tha dhe... Vallahi, shiko, kjo pleqnia këto ka që s'ma men. Atëhere, mirë po aty si ishin ballisht të gjithë veni, edhe kishte edhe roje bregu, Po, kam thonë bile po, këto. Po, e ke thënë. E, kishte roje edhe s'u shkojmë rrugës nga shkohej, po kemi shko malit këtej për qafë. Lartë edhe përmi qafët në dini atë veni, kaluam ashtu për të. Si qafa e leshtës i thomin, i thonë qafa e Fushës Bullit. Qafa e Fushës Bullit. Po, neve i thomin, në përgjithësi i thomin qafë leshtës. Pastaj i shkuat tek Qazim? E, jo, Zbritëm në Xhadet, pe aty, po rëposh qafës Leshtë zbritëm në Xhadet, edhe Xhades, bile nesëm kaj duhan atje se ishte një gorreqe aty, nesëm kaj duhan. Edhe i thom Spiro Mojsit, thom Spiro, me qanë sikur mos ashtu duhanin fort se ishin gjermanët në krastët. Ne nesëm kaj duhan aty edhe rrugës. Tu e zbrit në sharët atje ku, ke, ku më keni pa mu që më bzajtit më atëhere, në të bjen men ajo e varmja të poshtë, aty këto ishin me çizme, me ashtu, se ishin të veshur si katunar, sikur neve, unë më tha që ju edhe atëhere. Po, ishin me çizme dhe kërcisin ato a me kundra, s'ma men vallahi, po u bajin kamët bruk bruk e po lifin qenë. Mirë po, ma përpara, e gjermani shtiu dhe vrau një plak aty edhe kishim edhe frikë, se ishte frikë more vëllezër atëherë. Edhe thom o Spiro, më në ka dalë burrë se mos ashtu fort, të qimi qiklet, se shkam aty edhe kërcisin në do kam shumë. Zbrim në fushë, bile aty në Shushicë ka pas ky një nga Elbasani, s'ma men, kishte një shtëpi aty, aty ishte një, hym një bujk mrena. Kishte një zagar të vogël, ai një nga ata konat e vegjël. E zu po lifta ai, ai qeni. Ai duel që ti kryet pet në derë, e ja bënte atij konit sht, sht. Hy mrena, thash më, unë. Ky i merr dyshnica kush që, tha, e, po një kësaj shokë që duam neve, do viç me neve. Mund kishe tre kalamaj në shtëpi edhe as grua, as njeri, mi ka soll me kasi kishe, me thanë të drejtën. E, thash vallahi vinja i merr, po nuk kam lanë fëmit mi ka soll me kasa që dhe s'mi krahason njeri. Edhe shkuam drejt te Qazimi. Po. Mirë po te Qazimi shokët, nejnë atje ishte një rrënzgardi mi hije hardhi rrushi atje, po afër karshi shkallëve ishin shokët e shtabit. Edhe unë vata drejt në shkallët, kishte ca shkallë të larta bile ai, me një hun në dorë, unë kishe një hun. Kishte pas nja dy qenë të fort, mu fturën qentë, unë me atë hun të qenve, sill derës, bëra nja dy sahat aty, Ti e din vetë, shoku Enver, të gjithë shokët. Shtabi rrinin për jashtë? Për jashtë ishin ai kishte lanë atje, pra... Ishte e ftohtë, binte dëbora. Ftohtë ishte. E, ishte me një fjalë që cikë... A ishte hapte derën? Jo. Pastaj si ishte pure, si... Dhaq mora unë, s'kishte derman aty se do e të hyje mrena, po s'e hapte derën as nuk nihej njeri për i gjallë në shtëpi. U ktheva u ata te shokët. Musa çfarë do bëjmë, më thanë. Neve ç'do bëjmë, thash, po ime, do vemi te një fare atij Qazimit ishte, ja ky Demi. Bile ja kam thanë dhe shokut Kadri ime në kur na lajmëroi. Ti e njihje shokun Adem Po e njihje, po si. Ne. I, i vete te ky, thom do i bëzajmë një këtu, do hymë te një tjetër këtu. Edhe, e, shokët Enver, shokëve që ishin aty, shokë, e, mos e njifje, unë kush ishte Enveri, me thanë drejtën edhe, edhe s'e njifje, se sikur e di, unë njifje vetëm Spiro Mojsën prej tyre. E, vete edhe i bzaj këtij Demit, o Dem, o Dem, duel ky. Mirë po ky, fatkeqësisht ishte smur vetë, edhe kjo e shoqja, se kjo është e shoqja Demit. Ishin smur të dy. O Dem, o Dem, duel ky. Thash more unë kam nja katër partizan me vete, ka mundësi të hyjmë mrena. Po, tha, urdhëroni mrena. I men, ky, është dhe, ja, ja Dem Koçi, ndaç i mirë, ndaç i keq, po për neve, unë ja thash dhe shokut Kadri. Për neve, Dem Koçi është ai që unë nuk e harroj sa të kem jetën teme. Pse? Na futi mrena, se ngelëm përjashtë. Urdhëroni, tha mrena, edhe bzajta dhe shokëve edhe u atëm te Demi. Mirë, po këto ishin ranë të dy burrë e grua, mi qoshe, kjo smur edhe ai smur edhe n'anë qoshe tjetër, ishin fëmijët e këtyre, se kishte edhe fëmijë, Përsa ishin katër, dy goca. Tre a katër, ka që nuk di vëlla, i sikur i ruajt atë. Grus parë, edhe i vajzë temen. E, ishin fëmijët atje mjarë qoshe, mjarë qoshe ishin këto. Mirë po neve, për shembull aty në ballë të votrës, këtë katër këta shokët, unë neja te kamët e fëmijëve të këtyre. Edhe bëje zjarrin në mbrëmë, se ishte ftohtë, sikur e thamë. Ma vonë na e shtrëngoi dhe për bukë, kërkuam dhe bukë. I tha, më thotë Spiro Mojsi, tha, Musa po halli që duam një kafshat bukë, tha Arbor. Thash, mirë, po pa e pyesi, më ka, s'ka. Se këta ishin smurë të dy, ato kalamaj në shtëpi. Edhe unë i thom o Dem, i thom atje, ku ashtu. Thom o Dem do ketë një kafshat bukë, se po duam bukë. Tha vlla kam bukë, se me thonë drejt të llafet një do i llafosim si qenë, e? Po, po, si qenë. E. Tha vlla bukë kam, tha po qysh, s'e di. S'ka gajle, thash, bukë e kryp duam neve. Që kështu është Dem. E. Mua, vata unë atje, kishte, më tha merre bukën se ishte buka atje ma kallzoi ku ishte. Pak gjë ishte hek asaj bukës, bukë që rjepi. E vumë te zjarri atë bukën. Mora kryp, sa qep aty, se këta ishin ranë të dy, këti i shkojnë djersët që rrukë me thanë të drejtën. Kujt i shkonin, a Demit? Demit. Këta s'e shifja unë se kjo ishte ranë, s'luajti kjo. Shokja Ademit nuk luajti, se ishte smurë. E, po ishte smurë kjo. Në fund kam pasione. E, megjithatë, hëngrëm bukë aty, ngrof në zjarr e ha copa copa edhe kështu nej me gëllimat natë aty te Ademi. Në mjesht u ngrita edhe vajte te Qazimi. Po me thënë të drejtën, ky Demi më thot, mu më thot, ajo shtëpia e Qazimit a e fellë. Tha që nore, po ato janë familja aty, që fellë Qazimi, po çuni, po tjerët, ku qenë, po s'desh me qenë. Vata në mjesë të Qazimit. Po s'ka dashur ta çeli ai, ka qenë frikamana. Po. Po të ka fakt tjetër për frikë. Të kallzoj edhe fakt tjetër unë për frikë. Ë Vete në mjesë te Qazimi. Edhe i thom Qazimit, Qazim, po unë erdha mbrëmë dy saat mas derës se desh më hëngër dhe qentë. Tha që dhe nuk ashtu. Tha s'kemi nien, më tha Qazimi. Nuk kemi ngjuar. Mirë, pastaj kush ish kur deri kur ndejti ju atje? Unë neja pra vata te Qazimi edhe mua mora Mexhitin se më tha Qazimi ti mos hyrë, mos shko ma mrena te shokët. Ti ik se tashti përgjigjem unë. Shumë më tha Qazimi. Qazim Koçi. Qazim Koçi. E. Po, edhe më dha të birin Mexhitin. Po. Edhe e futa në derë te Demi edhe unë ika në shtëpi. Mirë, faleminderit.